Vrasja me anxharet të riut në Tiranë zbardhet dinamika e krimit. Heshtja plakos misterin e largimit të autorëve me makinë nga vendi ngjarjes. Të tjera detaje kanë dalë në dritë në lidhje me vrasjen e 19 vjeçarit Steven Toshkëzi në Tiranë. Ngjarja ndodhi në 18 prill, shumë pranë banesës së të riut, sapo ky fundit kishte lënë punën. Dy të rinjt, Enzi Maze dhe Aksel Hoxhaj, kishin zëmprit viktimës, ndërsa Maze qelloi atë pas shpine me anxhar. Zbardhen detajet reja trunditse nga hetimet lidhur me vrasjen e 19 vjeçarit Steven Toshkëzi në kryeqytet në 18 prill në afërsi të banesës së të riut, aty ku edhe autorët i zumprit. Siç është raportuar më parë, të konfirmuar edhe nga burime policore, shkak i ngjarjes së rënd ka qenë konflikti për një vajzë. Nga hetimet rezulton se 18 vjeçari tjetër, Enzi Maze, ka mbajtur derën e makinës që shoku 19 vjeçarit Steven Toshkëzi të mos dilte nga makina që ta godiste personin që po qëllonte me hanxhar Steven Toshkëzin. Të dy të rinjtë të arrestuar për krimin nuk banonin në zonën ku ndodhi ngjarja, që lë dyshime se të dy të rinjtë kishin shkuar me qëllim për ta goditur 19 vjeçarin. Po ashtu, në ngjarjen e 18 prillit ende nuk dihet kush i largoi dy autorët nga vendi ngjarjes me makinë. Për dy 18 vjeçar, gjykata ka marrë masën arrest me burg, gjithashtu ka marrë në pyetje dhe vajzën, ku ka treguar edhe arsyen e konfliktit.